Në pritje për të nisur bisedimet me grupin kundërshtar brenda partisë, atë që sot përfaqësohet nga Enkeleda Libejaj, Sali Berisha përmbylli turin e parë të takimeve me të gjithë krerët e partive opozitare, të cilët duken të bindur për të rreshtuar në një front të përbashkët. Të punojmë së bashku për zgjedhjet lokale, të gjejmë format më të përshtatshme për të arritur në kandidatët më të mirë. Ne nuk mund të heqim dorë nga primaret, të gjejmë mënyra se si të jemi të hapur dhe për tjerë dhe mund të jemi plotësisht të hapur. Rruga e bashkimit rreth një kandidati edhe me Enkeleda Libejaj duket e vështirë, por teksa Sali Berisha foli shkurt për negociatat, aleati i tij kryesor Ilir Meta u ndal më gjatë, duke kërkuar që betejë të bëhet për të ndëshkuar kandidatët e socialistëve për bashkit. Ne do të kërkojmë shqiptarve të ndëshkojnë kandidatët e rilindjes. Ndëshkimi shumë i rëndësishëm, edhe pra të që do të vinë nesër, i opozitës. Çdo forcë politike do të punojë dhe do të testohet si forcë politike për këshillat, dhe ne do të punojmë dhe do të testohemi këtu, dhe ky është prioriteti ynë kryesor. Për tjerat, mesazhi është i qartë, të ndëshkojmë kudo kandidatët e rilindjes. Ndonëse përballë një lufte frontale akuzash dhe paralajmërimesh të dyshes Berisha Meta, socialistët duken më komod para zgjedhjeve. Ata nuk do të negociojnë më askënd për aleanca dhe do të futen të vetëm në garë. Përfaqësuesit e Selisë Roz kanë deklaruar se aleanca e tyre e vetme do të jetë me qytetarët.